Shenjtori i ditës. Më 17 të këtij muaji festojmë kujtimin atit tonë Oshënar Aleksi, njëri i perëndis i cili vdiq në Rom në vitin 410. Kujtimin e dëshmor Pavlit, i cili u ndesh për ikonat e shenjta dhe mbaroi jetën e tij në zjarr. Kujtimin e atit tonë Oshënar Shën Theostirikto, i cili u torturua për Krishtin dhe e mbaroi jetën me paqe. Kujtimin e Shën Lazarit, miku të Zotit tonë Isu Krisht, i cili pas ngjalljes së tij u bë peshkop në Kipro. Dhe gjithashtu festojmë kujtimin e oshënarit Makario Cudibërsit, themelues dhe igumen i manastirit të Shëndrinis në Kaliazanski të Rusis, i cili vdiq në vitin 1438. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Aleksi. Prindrit e Shën Aleksit, Eufimati dhe Aglaia, ishin aristokratë dhe jetonin në Rom në kohën e perandorit Honori. Ata nuk lindin fëmijë dhe lindja e Shën Aleksit ishte fryt i lidhjes së tyre drejtuar Perëndis që t'u falte fëmijë. Aleksi, i zgjuar dhe i arsimuar, që në moshtare kishte një dëshirë të brendshme për jetën monakale. Fshehur azin nga prindrit e tij, bënte një jetë të rreptë. Por me kalimin e kohës, prindrit i bën presion dhe ai u martua me një të re jo të denjë për të. Por, të njëjtë mbrëmje i ktheu asaj unazën dhe u largua. Ai arriti në Edesë të Sirisë dhe për 18 vjet qëndroi aty dhe gjithashtu jetoi nën artikën e kishës, duke kultivuar agripnin dhe kreshmën, aq shumë sa që u prish dhe bukuria e mëparshme. Ai falenderonte gjithmonë Perëndin kur kërkonte dhe merrte mëshirën nga shërbëtorët e tij, të cilët ishin dërguar nga prindrit e pikëlluar të tij për ta kërkuar kudo. Duke ju larguar nderimit si prej shenjtori që i bënin vendasit, lundroi për në Tarso për t'u falur në kishën e apostull Pavlit, por për shkak të erave të forta, ai përfundoi në Rom. Ai shkoi në shtëpinë e tij si lypsar dhe kërkoi mikpritje dhe u pranuan nga babai i tij, njëri mëshiplot, madje dhe një shërbëtor i cili pas vdekjes së Shën Aleksit dëshmoj për jetën e oshënarit dhe për keqtrajtimin që i bënin ati shërbëtorët e tjerë të tatit që nuk e njihnin. Duke jetuar në shtëpinë e tij, duke parë trishtimin e prindërve dhe të bashkëshortes për humbjen e tij, Shën Aleksi kaloi një dhimbje tepër të madhe se ajo e tyre. Dhe kjo luftë e djallit zgjati për 17 vjet deri në fjetjen e tij më 73 të vitit 410. Fjetje të cilën Zoti ja kishte bërë të njohur më parë. Gjatë kësaj kohe shohim që mbreti dhe prifti, të nxitur mbi natyrshëm, e gjetën lipsan në njeriu të Perëndis. Në dorën e tij ishte historia e jetës së shenjtorit, e shkruar nga vetë ai, të cilën e lexuan në mes të vajtimit të afërmve dhe njerëzve të tjerë, ndërsa nderimi shtatitor i lipsanit të tij u mbush me begati mrekullish. Koka e tij e shenjtë, e cila edhe sot e kësaj dite vazhdon të shërojë epidemitë e ndryshme, ruhet në lavrën e shenjtë në Kalavrita. Dëgjuat shenjtori i ditës.